Ish banori Big Brother VIP Armaldo Klogjeri ka zbuluar së fundmi banorin të cilin nuk do dëshiron të atakon të pasmarimit të spektaklit. Teksa ishte i ftuar në një emision, ai është përgjigjur gjithashtu disa pyetjeve pikante në lidhje me eksperiencën e tij në shtëpi. Dhe si po e shikon tashmë lojën jashtë saj? Nuk po e shoh fare Bigun. Ata po flenë gjumë të gjithë. Më thuaj një skenë humor që kur kam dalun. Një skenë empatie mes lojtarëve brenda. Gjithsesi, aty lojtarë të fortë dihet se kush janë. Nuk e shoh sepse shoh që nuk ka atmosferë të bukur, u shpreh Maestro. I pyetur se cilin prej banorëve nuk do të donte të atakonte pas daljes nga shtëpia, Armaldo tha 99% është Kristi.